Artist nga Gostivali dhe Kavadani në Qendra për Kulturë në Gostival ngritën urën skenike urbane. Ngritja kësaj ure në fokus kishte disa aktivitete kulturore dhe artistët nga dy qytetet respektive këtë e bënë nëpërmjet muzikës, poezisë, pikturës dhe prezentimit të përbashkët në skenë. Aktiviteti kulturor u mbajt në galerinë e vogël të Qendrës për Kulturë, ku ardhashësit kishin mundësi të shoqërohen me vepra të ndryshme kulturore, të cilat i sollën rreth 30 artistë nga të dy qytetet. Qëllimi i këtij aktiviteti është afrimi dhe njoftimi në mesin tonë dhe ngritja e një ure kulturore të dy qyteteve, tha drejtori i Qendrës për Kulturë të Gostivarit, Luan Zenku. Sonte do të shfaqen artist me vlera nga Kavadari në poezi, art figurativ, muzik, digital art, dram dhe performansa të tjera. Përmbyllja e krejt këtij evenimenti do jetë me ekspozitën e piktorit nga Kavadari, zotri Vladimir Temkov, i cili do të prezentohet me 40 vepra në pikturë në vajin në Lesonit, teknika ashtu quhet. Në tën qëllimi i Qendrës për Kulturë është që jo vetëm t'i kthej miqësitë e vjetra, por kjo besoj se do jetë një hap dhe një urë për rindërtimin dhe ndërtimin e urave të reja në mes qendrave në Maqedoni dhe jashtë kufirit të saj. Mbrëmja u mbyll me ekspozitën e drejtorit të Qendrës Kulturore të Kavadarit, Vladimir Temkov, i cili u prezentua me 40 vepra. Jo e delot ciklusët Zhitni Polinja, Trski i Topki. Kjo është ekspozita ime e parë personale në Gostivar për 30 vite krim. Nga viti i kaluar, përmes Ministrisë së Kulturës, nisi nga New Yorku, në Paris dhe jasonte jam edhe në Gostivar. Dhe kjo është pjesë e ekspozitës e tituluar Fusha me Grur. Ky është vetëm një segment i vogël dhe sonte veçanarisht për publikun Gostivaras, zgjodha një cikël veprash të cilat janë punuar në një frym, në një format të njëjtë dhe shpresoj se kjo do t'jetë interesante dhe do lëj shenjë si pjesë e krimtarisë sime. Një muaj më vonë aktivitetet e ngjashme janë paraqitur të mbahen edhe në qytetin e Kavadarit, atje ku artistët tanë do të tentojnë në mënyrën më të mirë të mundshme të prezantojnë kulturën tonë.